Teksa presidenti amerikan Donald Trump flet për negociata dhe rënpushim në Iran, Izraeli paraqet një pasqyrë komplet tjetër. Ushtria izraelite thotë se ka goditur sot një nga selit kryesore të Gardës Revolucionare Islamike, si edhe disa ndërtesa të tjera ushtarake në Teheran. Forcat ajrore izraelite kryen një val sulmesh në shkallë të gjerë ndaj infrastrukturës së regjimit iranian, tha përmes një deklarate IDF-ja. Më herët sot agjencia gjysmëzyrtare e lajmeve Fars e Iranit tha se disa vende në të gjithë Teheranin u shënjestruan në sulmet ajrore izraelite, ndërkohë shoqata e gjysmëhënës së kuqe iraniane tha se po kërkonte në rrënojat e një ndërtese banimi në Teheran për të gjetur një fëmijë. IDF thotë se selia e organizatës iraniane të sigurisë dhe vendet kryesore të prodhimit të armëve ishin midis objekteve të synuara, si edhe vende të tjera prodhimi dhe objekte kërkimore që lidhen me elektronikën, raketat balistike dhe kokat bërthamore. Në një deklaratë të veçantë në lidhje me selin e Gardës, e cila thuhet se u godit, IDF thotë se objekti u përdor nga ushtria iraniane për të sinkronizuar aktivitetet e njësisë dhe për të kryer vlerësime të situatës, si edhe për të drejtuar forcën paramilitare basi. Sulmi ndaj selisë është pjesë e fazës aktuale operative që synon degradimin e mëtejshëm të sistemeve kryesore të regjimit terrorist iranian dhe aftësive të sigurisë. Janë ndërmarrë hapa për të zbutur dëmin ndaj civilëve, duke përfshirë përdorimin e municioneve të sakta, mbikëqyrjen ajrore dhe inteligjencën shtesë, thuhet nga IDF. Kujtojmë se ditën e sotme, presidenti amerikan Donald Trump shpalli rënpushim 5 ditor me Iranin. Ai tha se i hapet rruga bisedimeve për një paqe afatgjatë mes vendeve, ndërsa lat kuptohej se negociatat e ditëve të fundit kanë dhënë fryte. Mirëpo, pavarësisht shpalljes së rënpushimit 5 ditor, duket se Izraeli nuk po sinkronizohet me urdhrin e presidentit Donald Trump, pasi vazhdon sulmet ndaj Iranit. I fundit është ky ndaj Gardës Revolucionare në Teheran.